Dy projekte të qeverisë shqiptare për shkollat publike duket se kanë dështuar. Pajisja e shkollave me internet dhe klasa digjitale nuk po funksionojnë. Sipas të dhënave të publikuara nga Këshilli i Bashkëpunimit Rajonal, vetëm 4.8% e shkollave në Shqipëri kishin internet në vitin 2018. Ndërkohë, krahasuar me rajonin, renditemi në vendet e fundit. Në Malin e Zi, 100% e shkollave janë të pajisura me internet. Në Serbi, 99.2% e shkollave. Në Bosnjë, 25.7% e shkollave. Ndërkohë, në Maqedoni, 88.4% e shkollave dhe në Kosovë, 88% e shkollave. Sipas analizave, në shumicën e shkollave në vend, kur mungon ende infrastruktura bazë, si ngroja dhe pajisjet e tjera, interneti mbetet ende një luks. Ka më shumë se një dekadë kur u mor nisma për të pajisur shkollat me internet, por kjo nuk është mundësuar as për shkollat e Tiranës. Edhe projekti Online Education që u prezantua 4 vite më parë, ku do të eksperimentojë mësimi online për disa shkolla në Tiranë, nuk funksionoi për arsye që lidhen me mungesën e kapaciteteve të mësuesve për të përballuar këtë eksperiment. Shqipëria vijon të ushtrojë mësimdhënien sipas metodave tradicionale dhe duke mbetur larg metodave bashkëore të arsimit.